këtë edicion do të ndiqni. Është arrestuar personi me inicialet J.Sh në pikën kufitare në Bërnjak, i njëjti dyshohet të ketë kryer krime mbi popullatën civile në periudhën 98-99. Bëhet dëgjim publik për projekt ligjin e ri për rinin, shoqëria civile ka paraqitur rekomandime e kërkesa. Komuna Gjakovës nuk është duke pasur të lehtë bashkëpunimi me kompaninë për distribuim të energjisë elektrike KEC në projektet për rregullim të infrastrukturës. Mirëmbrëma, po fillojmë edicionin e lajmeve qendrore këtu në televizionin Syri. Në pikën kufitare në Bërnjak është arrestuar një person me inicialet J.Sh në ndyshimin që ka kryer krime lufte në popullatën civile në periudhën 1998-1999. Në një emision të realizuar në televizionin Syri kohë më parë, dëshmitari Afrim Caka në librin e botuar nga vet ai për personat që kanë kryer krime në qytetin e Gjakovës, e ka edhe fotografinë e personit tashmë të arrestuar. Dje nga Prokuroria Speciale Kosovës është arrestuar një person në Bërnjak me inicialet J.Sh në ndyshimin se ka kryer krime lufte ndaj civileve gjatë luftës 1998-1999 në rajonin e Gjakovës. E në të vësyri, Afrim Caka kishte shprehur para një viti në lidhje me të dyshuarin Jusuf Shujak, për të cilin thotë se ka mbledhur dëshmi në librin e tij. Emrat, mbi emrat, gjithve tash, kanë kalu disa vite tash, s'po mujtë gjithve mi marë, po mujtë të identifikoj dikon, jënë gjithë të rënditën mirë në liber, dhe në cilën shtëpi kanë hi, dhe me qëka i marë, qëka roba kanë pasë, qëka armë kanë pasë, dhe qëka gjuë kanë folë. E në këtë rrugë, si pas atyre që janë shkruar në liber, ata uran e lënë pas vetës historinë me autor Afrim Caka, Jusuf Shujak kishte marë pjesë në dëbimin vrasjen e personave të familja Dyla. Si pas dëshmisë të cilën e ka dhënë dhe në liber, Afrim Caka thua që ai së bashku me Milan Radujqicin dhe me sërb tjerë lokal kanë zhvendosur dhënshëm banorët e kësaj lagje nga shtëpit dhe disa prej tyre dhe i kanë vrarë. Prokuroria Speciale tutje shton se me akt vendim personin me iniciale J.Sh e ka ndaluar për 48 orë në mbajtje. Komisioni për Arsim, Shkencë, Teknologji, Inovacion, Kulturë, Rini dhe Sport sot në Gjakovë ka mbajtur dëgjim publik për projekt ligjin për rini. Antarët e komisionit për pas interpretimit të ligjit pranuan nga antarët e shoqërisë civile pjesëmarrësve në këtë takim edhe kritika e rekomandime. Komisioni për Arsim, Shkencë, Teknologji, Inovacion, Kulturë, Rini dhe Sport ka organizuar sot dëgjim publik për projekt ligjin për rini. Përmes këtij aktiviteti synohet të nxirren të gjitha vërejtjet e rekomandimet nga pjesëmarrësit e ftuar në mënyrë që ato pastaj të inkorporohen në këtë ligj. Ligji fillimisht u prezantua nga Arjeta Fejza, antare e Komisionit për Arsim, Arjeta Regjepi po ashtu antare e këtij komisioni, si dhe Agon Batusha, deputet. Ne kemi vendosë që si grupë punus, të cilin e drejtoj unë, të jemi në 7 rajonet e Republikës Kosovës, në të cilat do të përpiqemi të marim komentet e gjithë rinve, sa i përket draftit të këti ligje. Normalisht duke u përpjekur që ta bëjmë një ligj sa më të zbatushëm, i cili ju përgjigjet sa më shumë interesave të rinve. Prandaj me këtë qëllim jemi edhe sot në Gjakovë, për t'ju dëgju nga afër të gjitha propozimet dhe sugjerimet të cilat ju mund t'i keni sa i përket projekt ligjit. Ky ligj ka disa risi. Një risi është ngritja moshës, ku tash është 29 vjeç. Një risi tjetër është Komisioni Shtetëror për Rini, komisioni i cili vetëm ashtu funksionuar aktualisht me vendim të Kryeministrit të Republikës Kosovës, ku zëvendës ministrat edhe ministrat të cilën kanë në portofolio çështjet rinore mbledhen në bazat të rregullta bashkë me organizatat jo qeveritare. Aktualisht është ky model dhe ata diskutojnë dhe bëjnë koordinim ndër institucional ose ndër sektorial, që më herët nuk ka ekzistuar. Dhe një risi tjetër është Agjencia Zhvillimore e Rinisë ose për zhvillimin e rinisë. Fjallën e para e mori, Dorina Luka Davis, u dhehese YMCA në Kosovë, cila thase në komisionin shtetërori cili do të jetë risi në këtë ligjë, do të duheshin të përfshiheshin edhe shoqëria civile. Aja që e shojmë pakës me rezerve, cila duhet mu marë parasysh, është e komisioni shtetëror. E kemë cek edhe në takimin e kalun që përmanë parasysh, kush dhe që është në qeverisje, i len një hendek nëse nuk përfshjet shëqëria civile në atë komisioni.
edhe mënyra që shoqëria civile përfshihet duhet më kone shkruar në qartë, jo një ose dy persona me përfaqësu, po institucione që kanë antarësim edhe kanë numër të madh ku zoni i rrive është reale në përfaqësim. Ajo do të thotë komisioni është shumë e rëndësishme më para po. Propozime e rekomandime patën edhe Idal Zhaveli nga Aktivizëm Roots, Arber Leshi nga Bonevet Gjakova, si dhe Ira Zeinullahu nga KVRL. E kemi bo planin veprimi të rinor lokal dhe është efektiv dhe vetë se është votu vitin e kalum, qka do të ndodhë me ato planet veprimit? A duen me uri përpunu, a kalojnë ato automatikisht në pjesën në bazë të nenit 13, edhe njëjtën ko të që kjo përgjëtësia institucionet publike lokale, a i obligon institucionet publike në këtë rast që komplet topika, po specifikisht të plani i veprimit dhe politikat lokale me i bosë të cila komun. Edukimi jo formal drejtash si pas përvojës tonë ka qenë i loj ping-pongu midis Ministrisë Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë dhe Ministrisë Kulturës, Zënisë dhe Sporteve. Kur do që na kena pas nevoja, ide, bashkëpunime, ka lujt me kërësëja, nga ka thonë dojnë me shkute mashti, mashti nga ka thonë me shkute me kërësëja, pa kur së parë specifikime për punën e njëri. Qysh menoni që KVRL-a ka më konë aktive, si grup jo formal, qysh e garantoni në fakt ju që të canë që ka më konë aktive në gjdo komunë, për shkak që e dim që si grup jo formal në bështetja që mund është mi marë për organizatave o shumë e vogël, edhe KVRL-a gjithmonë ka punu me organizata ndërkomtare, edhe ka pas projekte shumë të mdoja. Antarët e komisioni thanë se kërkesat specifike që vetëm u parashitë në këtë takim të dërguan edhe me shkrim, pasi këtu janë vetëm për sqarime. Komuna Gjakovës këtëherë nuk i ka pranuar kërkesat e kompanisë për distribuim të energjisë elektrike KEC për dislokim të energjisë elektrike deri tek shtëpitë së cilit konsumator. Kjo pasi në vazhdimsi kjo kompani nuk i ka përfillur marrëveshjet paraprake duke paraqitur në vazhdimsi kërkesa të reja ndaj komunës së Gjakovës. Shumë projekte kanë ngecur si pasojë e jo bashkëpunimit në mes të këtyre dy institucioneve. Projektet e komunës së Gjakovës për rregullimin e infrastrukturës rrugore janë duke hasur në vështirësi. Kjo e gjitha për shkak të mungesës së bashkëpunimit me kompaninë për distribuim të energjisë elektrike KEC. Kjo kompani në vazhdimsi ka paraqitur kërkesa të reja, duke mos i respektuar marrëveshjet paraprake. Me KEC-in kemi të pak të lashe, ende kemi të lashe, për shkak se në lotin e parë kanë premtuar që do t'i binë ekipet për dislokimin e rrjetit si përfaqësor në ato në toksor. Mirë po, të gjitha punët në toksore në segmentet kryesore i kemi përmbyll si pas kërkesave të tyre. Do t'kemi mbjell posjeta të reja, kemi fut kolektorë si pas kërkesave të tyre. Si pasoj edhe projekti ka ngecur pasi komuna nuk ka mundësi realizimi për kërkesat e reja nga kjo kompani. Tash nga ka do një kërkesë e reja, cila thot që duhet me i qu dete KPO-t furnizimet për qytetarë, që i bjen që Komuna Gjakovës përveç që e kryin infrastrukturën në toksore për ta, edhe që jo dhurën asetet me një farforme, me i qu tash edhe si cilës shtëpi në përbër furnizimin më rrim. Komuna Gjakovës nuk e ka pranu këta, Komuna Gjakovës nuk ka ekipe profesionale që tash përveç që ju ka ndimu KEC-it në infrastrukturë në toksore, ti fusim përmes në tokës në përborët shtëpive deri tek orë matësi, se cilit konsumator rrymen, kur fare mirë dhjetë që është obligimi KEC-it. Komuna e Gjakovës ka të planifikuar regulimin e të gjithë infrastrukturës ku parashihet edhe largimi i kablove nga shtyllat. Në mbledhje në fundit të Asamblesë Komunale u prezentua informata financiare për periudhën janar-mars 2024. Pikë kjo që ngjalli debatet të shumta pasi si pas këshiltarve komunal, rritja të hyrave ka ardhur si pasojë dhënjes së lejeve të ndërtimit nga Komuna Gjakovës. Në mbledhjen e fundit të Asamblesë Komunale të Gjakovës të mbajtur ditë më parë është prezantuar informata financiare për periudhën janar-mars 2024. Mbi këtë temë nga asambleistët u shpreh shqetësimi për rritjen e të hyrave vetanake nga lejet e ndërtimit. Hyrat vetanake për këtë periudhë, sipas informatës financiare të parë, shifën se janë rritur. Por analizojmë kujdes ku janë rritur këto.
po shifet se rritja ma modhe në këtë tremujor ka ardhë nga lejet e ndërtimit. E di që kryetari thëtë, po lejet e ndërtimit po kërkojt gjyhtetarë të po japin, po, është e vërtetaja, po e vërteta tjetër është se ploni ose hartat zonale po ju përshtaten ndërtimeve. Jo e kundrat që duhet jetë. Te ndërtimet, e tha kolegu që përbjen, do më thonë, është, ka shkon e në rritje aplikimi për lejet e ndërtimit, por betëm një element po harrojmë. Në tre mujorëshin arshëm, kemi me qenë dëshmitar të rënjes rapide të hyrave nga lejet e ndërtimit. A dini për çka? Se në punë më një shkurt ka kalu hartat zonale. Kryetari Ardian Gjini mbi këtë çështje tha se lejet jepen në bazë të kërkesave dhe se ndërtimi në ndjek zhvillimi ekonomik, andaj kjo nuk është diçka negative. Kini me pa që jënë bazë kërkesës, nuk ka diskriminim, jënë bazë ligjit, edhe shumë mirë që jënë. Se nuk është të lejet e ndërtimit, nuk është qështja vetëm se komuna i merë mjetët e lejeve, por nuk ka biznes tjetër në Gjakov që nuk involvohet edhe që nuk kryon profit edhe vendet punës për shkak se ipin lejet tila, lejet maja. Dhe mi lumë, më thonë, zhvillimi nuk është veç pare që i marim nasi komunë për leje. Është zinxhiri i zhvillimit. Buxheti total i komunës së Gjakovës për vitin 2024 është mbi 37 milion euro. Në prag të 25 vjetorit të lirisë së Kosovës, shoqata e intelektualëve Jakova është duke implementuar edhe projektin e saj në shënim të kësaj dite. Sot ata në bashkëpunim me nxënësit e gjimnazit Hajdardushi kanë planifikuar mbjelljen e 25 fidaneve. Jam duke i hapur gropas për të mbjell 25 fidane. Në parkun e qytetit në Gjakov, shoqata intelektualve Jakova bashkë me nxënësit e gjimnazit Hajdardushi organizuan aktivitet në mbrojtje të ambientit. Ali Gojani, sekretari shoqatës së intelektualve Jakova, tha se qëllimi mbjelljes së fidaneve është vetëdijësimi nxënësve për kujdesin ndaj natyrës. Aktiviteti jonë është bazuar në iniciativën e shoqatës së intelektualve Jakova, me qëllimin që të bëjë një vendesim të rritë për me dashtë vendin, me rujtë pasunin që e kemi, me ndiku të moshatarët të tyre, që ato që kemi të rujim, ato që se kemi të mbjellim. Njëjtë mendon edhe profesori sociologjisë Endrit Temaj. Sa i përket vedijes, unë po besoj që kjo grup që është përfshi, besoj reflekton vedijet mjaftushëm, sepse e kemi në kodët e gjimnazit e kemi edhe një klub të debatit i cili i ka dy dimenzione, ato që është të diskutimit dhe ato të kalimit në praktik. Dhe tashma po besoj se kjo është një grup mjaftushëm i vedishëm dhe i cili tashma vetëm po organizon aksione të cilat reflektojnë vedije dhe mbi gjitha synojnë të përcjellin mesazh të qytetarëve të komunës sonë. Ndërka që nxënësit thanë se ne duhet të ruajmë natyrën dhe të mbjellim sa më shumë fidane në qytetin tonë. Kjo aktivitet ndihmon në ndërgjegjësimin e gjithë qytetit tonë, pasi që një pemë është më mirë për ambientin tonë edhe ka me kriju sa më shumë gjelbrim, se shihet që kjo pjesë është pak më e thatë dhe nuk ka shumë pemë. 25 fidane do të mbjellen ditëve në vijim në prag të 25 vjetorit të lirisë së Kosovës. Mbi 112 milion euro është vlera dërgesave të mërgatës që janë sjellë në Republikën e Kosovës për muajin mars 2024. Kështu thuhet në statistikat e remitancave dhe institucioneve tjera financiare për këtë periudhë të publikuara nga Banka Qendrore. Në disa intervista të realizuara nga ekipi ynë, disa qytetarë thonë se pa dërgesa nga mërgata nuk do të ja kishin dalë të përballojnë shpenzimet mujore dhe se ekonomia tyre familjare është e varur nga këto dërgesa. Mbi 112 milion euro është vlera e dërgesave të mërgatës që janë sjellë në Republikën e Kosovës për muajin mars 2024, thuhet në statistikat e remitancave dhe institucioneve të tjera financiare publikuar nga Banka Qendrore. E lidhur me këtë çështje, qytetarët e Gjakovës ndajnë me një opinionet e tyre. Disa thonë që pandimin e diasporës nuk do të ishte e mundur, e disa të tjerë thonë që janë të mjaftuar me kushtet që kanë. Kam disa ilake matë lakta, por dikush që më shërben mu, nuk kam, por i falenderoj të gjithata
që gjatë luftës edhe kanë kontribu me të gjitha mundësit e veta për më ardhë Kosova e lirë. Prandaj edhe ne tash e gëzojmë këtë liri, edhe dëshmorët që janë rrah, edhe ata që kanë punu, kanë bashkëpunu, kanë sjellë holla për mërgimit, ndërtohet Kosova. Muj me thënë që për shemë për moshtë jam e 182 vera, nuk janë kur gjonë më stërsh diaspora, benxanistat e statë që janë s'kanë të ardhë në kërka, nuk kanë ku pështetën vetëm të gjaki vetë të diaspora. Më së pokon ta, ka më si dhe nam, më së pokon gjendit mirë jetësore, që të kësha bo apel, kush ka më si disove, që ka nevoj, unë e pak kom nevoj. Mirë i kom punë shumë, po pak kom nevoj për ta. Po më shte arrojnë ta kush s'kanë. Kur jemi të mërgata shqiptare dhe të kontributi i tëre, ne kemi intervistuar një qytetar që jeton në mërgim. A i thot që diaspora ka punuar shumë, por që mundi i tëre nga një herë nuk vërehet. Sa i përket një mëndësien të bon mërgimtarët, a ka na hup kretë. Na i bim deri këtu, këtu hup, kur të bohën 10 ditë nuk i kini sen hishë. Tonë, jenë të bohajnit modhë, jenë të vjedhë, jenë të asisht të hingjëna. Mas arrosina, jenë të derdhë njerës të modhë atje. Unë e di njëherë njëtën të me, kur jem ledhë shoshnia, e kem ledhë me mija euro për mi prunë, me ndimu di shka këtu. Kanë hupë krejtë, nuk di gjo kush si ka e në shku, as kush i ka morë, se ndi në zotë. Vlenë të ceket se si pas raportit prurjet më të mëdha të remitancave ishin nga institucionet financiare jo bankare me pjesmarje për 64.26%, pasuar nga kanalet e tjera me 23.34% dhe bankat me 15.20%. Avni Kastroti, kryeshef i Agjencionit të Statistikave të Kosovës, tha se deri më tani numri i popullsisë që është regjistruar është rreth 900.000, andaj shprehet optimist se do të jenë në kohë. Kastroti po ashtu tregoi se nuk ka pasur refuzime deri më tani për regjistrim, derisa bëri me dije se për ata që refuzojnë do të ndjekin rrugët ligjore. Ndërkaq sa i përket qytetarëve serb në katër komunat në veri të Kosovës, tha se ka hezitim masiv për tu regjistruar, derisa shtoi se komunitete tjera në atë zonë po regjistruan. Ndryshe, regjistrimi popullsisë do të zgjas deri më 17 maj 2024, derisa sipas ASK-s, të dhënat preliminare do të mund të publikohen më herët se që janë paraparë në qershor të këtij viti. Pozitë e opozitë vazhdojnë të kërkojnë heqje në masave ndëshkuese të BE-s pasi sipas tyre Kosova ka përmbushur zotimet në dakordimin e Bratislavës me BE-n për shtensionimin e situatës në veri. Përfaqësues të shteteve perëndimore kanë kërkuar nga Kosova që përmes zgjedhjeve të parakoshme të mundësohet largimi kryetarëve për të cilët thoshte se nuk përfaqësojnë vullnetin e banorëve. Është momenti i fundit që Bashkimi Evropian t'i largoj masat ndëshkuese ndaj Kosovës, thonë përfaqësues të pozitës, opozitës dhe njohës të integrimeve evropiane. Sipas tyre, por kundër dështimit të shkarkimit të kryetarëve në katër komunat veriore, në votimin e 21 aprilit Kosova ka përmbushur zotimet në dakordimin e Bratislavës me Bashkimin Evropian për shtensionim të situatës në veri të vendit. Deputeti i Lëvizjes Vetëvendosje Adnan Rustemi thotë se Bashkimi Evropian duhet i largoj masat ndëshkuese në mënyrë të menjëhershme dhe jo graduale. Kemi përgatitur udhëzimin administrativ, kemi organizuar procesin, është administruar peticioni, por që natyrisht bojkotimi si veprim përsëri politik i listës sërbe në ndikimin dhe dirigimin e Beogradit e pa mundësoj shprehen në vullnetit e gjyëtarve. Masat ndëshkuese të BE-s kërkohen të hiqen edhe nga deputetja Partisë Demokratike të Kosovës, Blerta Deliu, mirë po thekson nevojen që qeveria të adresoj kërkesat e Bashkimit Evropian. Bashkimi Evropian do duhet a garanton të për Kosovën, e sot kemi një blokim të fondeve për të ndihmuar Kosovën gjitha fushat, dhe naturisht ne kemi kërkuar që Bashkimi Evropian të jeti vëmendshëm dhe të adresoj këtë shqetësim, të largoj sankcionet, pa qka se duhet thuhet që edhe qeveria e Republikës e Kosovës e ka përgjegjësinë e saj për ta adresuar në
mënyrë të mirë koordinimin me partnerët e saj. Në anën tjetër, profesori universitar Dorajet Imeri thot se masat ndëshkuese kanë qenë të padrejta dhe si të tilla duhet të hiqen sa më parë. Prej kohësh ka qenë një vendim do të ja përveç se i ngushtëm dhe i padobishëm nga Bashkimi Evropian, kundrejt Kosovës, synimit të cilës ka qenë se ta themi ndëshkimi për veprimin që Kosova pas ka ndërmarrë atëherë për të vendosur se ta themi rendin politik dhe kushtetues në Republikën e Kosovës në tërë territorin e saj. Bashkimi Evropian, duke e ndëshkuar Kosovën përmes këtyre masave sankcionuese, vetëm sa e ka përligjur sjelljen jo të duhur dhe jo korrekte politike të lisës serbe. Bashkimi Evropian ka vendosur masa ndëshkuese ndaj Kosovës në qershor të vitit 2023, si pasojë tensioneve në Vari që kulmoi me hyrjen e kryetarëve shqiptar në objektet komunale. Përfaqësues të shteteve perëndimore kanë kërkuar nga Kosova që përmes zgjedhjeve të parakoshme të mundësohet largimi i atyre kryetarëve për të cilët thoshte se nuk përfaqësojnë vullnetin e banorëve. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ju ka bërë thirrje të rinjve që punojnë jashtë vendit të kthehen në Shqipëri, pasi sipas tij do të jenë pagat më të larta në rajon. Këto komente i bëri në konferencën për sigurinë e turizmit në Shqipëri. Të ndjekim materialin e përgatitur. Mes ditën e kësaj të hënën në Tiranë mbajt konferenca për sigurinë e turizmit në Shqipëri. Konferenca cila ka bërë bashkë kryeministrin, ministrat e kabinetit qeveritar dhe kryebashkiakët për të prezantuar planin për mbarvajtjen e turizmit. Në fjalën e tij, kryeministri Edi Rama e vuri theksin edhe tek ofrimi i punës për të rinj, duke ju drejtuar që të kthehen në Shqipëri. Çfarë kërkoni? Pse rinjeni? Sot të gjitha hotelet, dhe tu janë disa për tyre, të gjitha hotelet kanë vënde të lira dhe kanë nevoj të madhe për punonjës të kualifikuar. Dhe ju që jeni punonjës kualifikuar, sepse punoni jashtë, pse e lini këtë boshllëk? Do të ketë pagat më të mira në rajon për punojësit e kualifikuar në turizm. Sepse do të ketë mundësi ta bëj. Ndërkohë, ministri i Brendshëm Tauland Balla thotë se për shkak të fluksit do duhet të shtohen edhe 100 punojës policie në aeroportin e Rinasit. Balla theksoi se do të shtohen edhe 6 stacione policie shtesë në zonat më të frekuentuara. Pas pak ditësh do të jenë gati dhe ngritur 6 stacione shtesë policisë shtetit në zonat me fluks të shtuar turistik, përveç atyre që ekzistojnë tashmë. Do të kemi stacion policie në Theth, në Valbon, në Tale, në Gjirin e Lalzit, në Palas dhe në Ksamil. Në Kalatën e Komanit vendoset një shërbim policie 24 orë për monitorimin dhe rritjen e parametrave të sigurisë në lidhje me veprimtarinë me mjete lundruese në liçenin e Komanit. Gjatë këtij sezoni turistik do të angazhohen me shërbim në zona turistike, plazhe, kryesisht 1635 punonjës policie. Ministria e Shëndetësisë Albana Koçiu thotë se 34 qendra shëndetësore sezonale do shërbejnë për gjatë sezonit turistik, ndërsa për herë të parë do shërbejnë edhe motoambulanca. Duke filluar nga data 1 qershor, për të përballuar fluksin e shtuar të turistëve, do të hapim 34 qendra shëndetësore sezonale, pra 4 më shumë se vitin e shkuar, të shpërndara gjeografikisht në të gjithë Shqipërinë dhe në zona kyçe, aty ku kemi një fluks të shtuar të turistëve, nga Thethi e Korabi deri në Ksamil. Qendrat verore që do të çelen për herë të parë gjatë vitit 2024 janë ato në Hamallaj, Radomir, Jalë dhe Bog. Ministria Turizmit dhe Mjedisit Mirela Kumbaro në krye të fjalës së saj u shpreh se referuari i shifrave të 3 muajve të fundit. 1 në 5 persona në Shqipëri ka qenë shtetas i huaj, e po ashtu kontratat e konfirmuara nga sektori privat që tregojnë për 30% më shumë se vitin që shkoi, flasin për pritshmëri të larta në flukset turistike.
Vallëzimi është disiplinë, punë, mësim, komunikim. Me të kursim fjalë të cilat ndoshta disa njerëz nuk do t'i kuptonin, ndërsa si kthim krijojmë gjuhë universale të kuptueshme për të gjithë. Sot në ditën ndërkombëtare të vallëzimit, Dafina Gjoshi, koreografe, thotë se për këtë disiplinë janë më të interesuara vajzat në Gjakov. Këshilli Internacional i Kërcimit, partneri kryesor për arte skenike të UNESCO-s, themeloi ditën e vallëzimit dhe vendosi të festonte datën 29 prill për të nderuar ditëlindjen e Jean-Georges Nover, i cili njihet si krijuesi i baletit modern. Vallëzimi praktikohet edhe në Gjakov në disa shkolla private të ndryshme. Si sa është i rëndësishëm vallëzimi, foli Dafina Gjoshi, e cila është koreografe. Sot po festojmë ditën ndërkombëtare të vallëzimit, po shfrytëzoj rastin mi uru të gjithëve. Rëndësia vallëzimit në jetën tonë është shumë e madhe, meqenëse edhe vallëzimi hyn në grupin e sporteve, sa ka ndikim pozitiv në mirëqenjen tonë, ka ndikim edhe në shëndetin tonë fizik. Gjoshi thotë se ka rritje të interesimit për të marrë me vallëzim në qytetin e Gjakovës. Interesi për vallëzim tek të rinjtë dita ditës po shtohet dhe sidomos te vajzat, po vret që ka një numër në rritje për të marrë me vallëzim. Dita ndërkombëtare e vallëzimit synon të festojë vallëzimin, të kënaqet me universalitetin e kësaj forme arti dhe të kapërcejë të gjitha barierat politike, kulturore dhe etnike. Ajo ka për qëllim që njerëzit të kenë së bashku një gjuhë të përbashkët. Në vazhdim të ndjekim parashikimin e motit për ditët në vijim. Sot në vendin tonë ka mbizotruar moti kthjellët e me diell me temperatura që kanë lëvizur nga 8 deri në 25 gradë Celsius. Ditën e nesër me pritet që do mbajë moti ngjajshëm, ku temperatura do të variojë nga 9 deri në 23 gradë. 12 deri në 24 gradë Celsius do të jenë temperaturat gjatë ditës së mërkurë, ditë kjo që do të karakterizohet nga moti me diell. Moti i kthjellët do të përcjellë ditën e njëjtë me temperatura që do të lëvizë nga 11 deri në 22 gradë Celsius. Pranësirat e shoqëruara nga rreshjet e shiut pritet të karakterizojnë ditën e premte, ku temperatura më e lartë e kësaj dite do të arrijë deri në 17 gradë Celsius. 19 gradë do të jetë temperatura më e lartë e ditës së shtunë, ditë kjo që do shoqërohet nga moti vranët e meshi. Moti vranët e meshi do të mbizotroj ditën e diel me temperatura që do të variojnë nga 9 deri në 22 gradë Celsius. Për fund ndjekim kryetituajt e këtij edicioni. Është arrestuar personi me inicialet JPSH në pikën kufitare në Bërnjak, i njëjti dyshohet të ketë kryer krime mbi popullatën civile në periudhën 98-99. Mbahet dëgjim publik për projekt ligjin e ri për rinin, shoqëria civile ka paraqitur rekomandime e kërkesa. Komuna Gjakovës nuk është duke pasur të lehtë bashkëpunimin me kompaninë për distribuim të energjisë elektrike KEC në projektet për rregullim të infrastrukturës. Këtu merr fund ky edicion qendror i lajmeve, ndërkohë ju vazhdoni të na ndiqni në televizionin Syri dhe rrjetet tona sociale. Mirupafshim.